أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të dashur dhe nderuar vëllezër të pranishëm këtë xhami, vazhdojmë me mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadus Salihin i Imam Neveviut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani, fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat janë ndriçon besimtarit rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Sot vazhdojmë hadithin e 5 në këtë kapitull, kapitulli që flet për vlerat morale të mendjes përgjithësisë, të faljes dhe tolerancës. Dhe hadithi 636 nga fillimi i librit, ku Imam Nebeviu rahimullahu ta'ala thot: wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal bala arabiyun fil masjidi faqama an-nasu ilayhi liyaqa'u fihi فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعوه وأريقوا على بوله سجلا من ماء أو ذنوبا من ماء فإنما بعثتم ميسرين ولم تبعثوا معسرين رواه البخاري. نترجم أبو هريرة رضي الله عنه إتلي ثوت نجد بديدفة أرني بدوين ذورينوس جامي أو شوان نيرزت që ta kundërshtojnë atë. E u tha pejgamberit sallallahu alaihi wasallam: lërëni atë ta përfundon punën e tij. E aty ku ka urinos, hudhni një kovë ujë. Sepse Allahu juve ju ka dërguar të lehtësoni dhe nuk ju ka dërguar juve të vështirësoni. Këtë hadith e transmeton Imam Buhariu rahimullahu ta'ala në Sahihun e tij. Pra, edhe këj hadith, edhe pse kemi përmenda në mësimet e kaluara, si argument shëqërues në shqarimin e haditheve paraprake, por e sjell Imam Neviu rahimullahu ta'ala, edhe njëherë për ta sjell një shembull praktik të sjelljes e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ndaj atyre që gabojnë, edhe për ta vërtetuar rëndësinë e butësisë në korrigjimin e tjetrit, dhe se ashpërësia dhe reagimet e furishme, reagimet e shpejta, reagimet e dhunshme nuk japin frytet e kërkuara. Nëse ja bëjmë një analizë gjuhësore këtij hadithit, do kuptojmë disa çështje vetë nga teksti i hadithit, plus pasaj nga përmbajtja e vet. E para, ky hadith e sjell një shembull praktik të sjelljes akhlakut, butësisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në mënyrën se si duhet të reaguar ndaj njerëzve që gabojnë. Pse kjo? Edhe këtë e kemi përsëritur vazhdimisht në këto sharime tona në këtë libër, se teoria, nëse nuk shoqërohet me shembuj praktik, atë mbetet e thatë, edhe mbetet dhe të ideal i pa arritur. Ama kur kemi na shembull praktik, i cili e tregon në praktik atë që është mësuar teori, atër themi po, që kanë qenë ka e mundshme, qenë ka e lehtë, bëhet kjo. Dhe të mendoj se këto shembull janë ajo që e jep e përsi Islamit. Ajo që Islamin e bën fej praktike, se nuk ngelet vetëm se në botën e teoris, por e ki shembul praktik në jetin e përdishme. Pasi që teoritikisht këtë na, mund të idealizojmë gjërat. Mirë po, nëse në praktik nuk kemi të këtil, atër normalisht ngelet e teori e thot e cila nuk ka prekje të përdishme në jetin tonë dhe realitetin tonë. Kjo është meselja e parë. Meselja tjetër, përshkrimi i ndodhisë, urinosi një beduin që
tregon se xhamia është vend i rëndësishëm, i pastër, vend ku besimtarët ndihen për të adhuruar Allahun Dhul Xhelal dhe nuk duhet këtë papastërtinte. Mirë po, për të kuptu këtë pamje, duhet paramendu kohën atëshme, ku s'ka pas xhamia në këtë formë, ku s'ka qenë e shtuar me qëllim, kur ka qenë, domethënë, disa mure edhe embulume me gjethe, edhe ai beduin i cili s'ka pas qytetërim dhe civilizim vendin e vet, ka pas zorin e tij dhe e ka shfrytzuar qasht xhamis për të bërë këtë veprim. Pse kjo ndodh? Për shkak se njerëzit duhet të zhvillohen fetarisht, po edhe kulturalisht. Dhe në këtë formë të ecim përpara duke qenë më të mirë dhe më të mirë. Se rrethonat jetësore ndikojnë në ndërtimin e kulturës sonë. Edhe besimtari i mençur, besimtari dhe dhëtë i ditur, është ai cili e zhvillon vetën e vetë dhe mundohet ta zhvillon e vetën e tjerë. Dhe për këtë shkak, muslimanat kanë ndërtu edhe qytetërim islam. Përveç fesë të cilën e kanë pasë dhe me të cilën kanë adhuru Allahun, ata kanë ofrua kushte jetësore edhe për njerëzimin. Edhe andaj nga kontributi i muslimanëve në botë kanë jetu gjithë njerëzit mirë. E kemi Ballkanin si shembull ku kontributi i kulturës islame dhe qytetërimit islam e ka bërë Ballkanin që para 6 shekujve me jetu me standard shumë më të madh se këto shtetet përreth evropiane. Edhe jetesa që ka qenë në Shkup në Sarajevë, në atë ko, s'ka qenë as Paris, as Berlin, as Londër, e as një vend tjetër të perëndimit. Se kështu islamin e nëmësu, normalisht në sot nuk kemi në këtë nivel, sepse ne në mesin e umetit islam kemi individ të devotshëm, individ të sinqert, kemi individ besimtar të praktikant, mirë po, në aspektin e umetit kemi ngellë shumë brapa dhe nuk kena mundësi me prodhu ma një qytetërim dhe civilizim. Tash për tash, nuk kena mundësi, se në tarme normalisht, kjo është edhe angazhimi jonë dhe punë e jonë që të zhvillojmë umetin islam dhe të kthejmë atje ku ka qenë në lavën e ti të mëherëshëm. Mirë po këtë veprim që e bëri kjo beduin, gjithashtu kjo hadith e përshkuan reagimin e njerëzve. Fe kamen nas, u qu njerëzit më njerën konë. Andaj, të regon gjallërin e muslimanve kërshë i fenomeneve që ndodhë njëtën e tyre. Ne jemi dëshmitarë sot se shumë gjëra ndodhin rrëth nesh dhe ne shtiremi se nuk i shojë. Edhe kalim për në tyre si kur dhe mësë me ndodhë ato. Muslimanë të më konë vigilant. I vëmençëm edhe jë vetëm shkurt pamës, mi pa punë shkurt, po edhe larkë pamës. Kjo të regon me i shiku gjërat dhe me i analizu ato. Jo vetëm për efektin momental që mund të kenë, për edhe për efektin e fatë gjatë. Edhe besimtar duhet me pas ndjeshmërin dhe i xhamis. Ndjeshmëris dhe simboleve të islamit. Andaj gjithë të sahabe u quan në kam, kure panë veprimin e këti beduinit. Nuk mundshin me ndetë indiferent. Nuk mundshin me të valla, shka të dojnë e të bëjë punë ati është. U quanë. Reagun, u aktivizun, dhe dhe thot, the ka me nësë, si kurse ka në këtë hadith, aspekti gjusor, u qua njerëzit, dhe më thonë fëja, shko një fa, të regonë se me një herë, kure panë veprimin, njerëzit u quan që ta kundështojnë atë, ta ndalojnë atë, ta qortojnë atë. Gjithashtu, u kuptu edhe një element, tani jemi duke folë vetë në aspektin gjusor. Fëkamen nësë, u qunë njerëzit, në më nuk u qunë një, u qunë i grumbull një njerëzit. Pse, se gajla umetit islam nuk është gajla një individit, po është gajla e gjematit. Se islami si fej nuk mundet më u zhvillu dhe me e cërë para duke e majt një njeri. Pse se është e madhe, është e randë, se në ma një njeri. Edhe nga kjo, e kuptojmë pas e rëndësin e bashkëpunimit muslimanve me zvete.
solidarizimin e muslimanve me vetë, për krahen e muslimanve njëri tjetrit. Pse sepse vetë nuk bëhen punë. Po se cili duhet me ndihmu tjetrit për me arritë deri te një punë e madhe. Kjo është gjë e natyrshme, bashkëpunimi i njerëzve me vetë. Ama të gjithë na sikurse bashkëpunojmë për interesat tona të dynjos, me filonin, me fistekin, me këtë me atë, ashtu edhe më parë duhet na me bashkëpunu njëri me tjetrin për shërbim të islamit. Dhe për të kontribu ecim për para të fejtë islam. Nëse jemi të binë, nëse është fejtë vërtet, dhe nëse na mendojmë se vetëm islami mundet mi sjell njerëzimit, shpëtimin, dhe zgjidhjen e problemeve që ka. E këtu, edhe këtu umeti islam që anë. E para i ndamë në grupe dhe gjemate, pastaj të armiqësuar me zvete. Pse janë të ndarë në grupe dhe gjemate, kjo ndoshta është e nuk mund t'i ikish. Është një gjë që e pashmangshme që thuhet. Ama bashkëpunimi mes grupeve dhe xhamateve është obligativ. Nëse ndamja për shkak zonave, për shkak mënyrës së veprimit, për shkak të strategjisë së zhvillimit mundet me qenë, po ne kemi këto pikpamje, ju keni atë tamam. Ndodhi kjo. Mirë, po pse ndodh ndarje në grupe dhe xhamate, kjo nuk do më thonë se na duhet më armisu me zvete. Edhe me harxhu kapacitetit tona që kena psikofizike në luftë në njëri tjetërit. Por, për kundra zi, na duhet të gjitha kapacitetit që kemi, të ndërtojmë ura komunikimi, projekte bashkëpunimi dhe fund këtë aj uj të shkon në mollirin e islamit. Ese kështu nuk veprojmë, atëre gjithë do kemi përgjësi për Allahu Gjellë. Andaj, fjala fekame nasu që njerëzit të regon dhe më thonë se ishit një pjesë e madhe besimtarve që kanë gjami u qunë e alarmun situatën u shqetsun nga jo që po, normalisht e kundodhi pjesë problematike dëshiruan që lija ka ufi të kundështojnë edhe të qëtojnë po me ashpërsi se ishte reagimi i shpejt edhe u trishtua ai njeriu që bëri këtë gabim, edhe normalisht kjo fjali të regon se ata që u quan bon mirë, ama që e trishtuan atë dhe shqetësuan, gabuan dhe do thot edhe këtë kuptim. Kuptimi tjetër është se thanë dhe më dhonë ja ka u fihi që ta qortojnë dhe kundështin atë, të regon se ata veç më e kishin kapë njeri. Ta shkurtosh një, është problem më marrë një me një, ama kur janë 4-5 veta, 6 veta, e kapi njën në qesin, ashtu si është për gjamia. Reagim nga gjelozia e besimtarve për pasërtin e gjamis, nga gjelozia e besimtarve për vendin i ibadetit. Edhe e kapën të nxjerrin njasht, ashtu si ishte. Normalisht, gjithashtu vjen reagimi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i shpejt si ishte veprimi i tyre i shpejt. Edhe u tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam da'uhu lereni mos e prekni mos e pengoni lereni da'uhu lereni hiç mos e prekni. E kjo tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i qortoi sahabët që reagojnë. Jo që kje kishtë të tamam veprimin, por reagimi i tyre, i cili ishte me piknisje të mirë, u përdor më mënyrë e gabuar. Se ka për njeriun, edhe më njerë ashtu si ishte duke vepru të anxjerin, e kjo të shkakton e probleme më të mëdha edhe në gjami, po edhe të ai personi që e ka për të anxjerë për gjamia, që dëshojnë pasaj më vonë se cilë janë dispozitat fikore në lidhe me këtë mesele, dhe pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha lereni. Normalisht kjo nxjerr shesh edhe do thot butsinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ai gaboi për mënyrën se si na duhet ta zbërthejmë ose ta rregullojmë gabimin e tij, duhet me qenë me butsi, jo me ashpërsi. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tregoi mënyrën e thjeshtë
dhe të lejt të zgjidhjes e këtij problemi. Edhe kjo është një çështje shumë e madhe në zhvillimet jetësore tona, se shumë probleme të vogla, shumë probleme të mëdha në sytë tonë, zgjidhjen e ka shumë të lehtë. Shumë probleme të mëdha që na duken neve të pasgjeshme, zgjidhjen e ka shumë të lehtë. Mirë po entuziazmi jot, do të ndjeshmëria jote, emocionet tuja në momentin e problemit, e bëjnë të pasgjeshëm atë problem. Të kapë sikleti, të kapë nervoza, presion psiqik, ndoshta edhe rrethonat, edhe ti duket se valla ki problem ka ndodhur dhe s'ka zgjidhje. S'ka problem që s'ka zgjidhje. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë sahabëve, pse e kapni njërin, e trishtoni atë, edhe e zgjeroni damin për këtij veprimit, kur mohabeti është shumë i thjeshtë, e merr një kovë me ujë, e hudh te veni dhe pastro, se është dhej. Është dhej. Edhe e thith dheu, i qet ujë, pastrohet vendi, thahet vendi edhe s'ngelet gjurmë aty. Andaj tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, deri në një kovë me ujë mjafton. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe tani një rekomandim, një udhëzim, një orientim menhegjor, metodologjik që na të me pas vazhdimisht në jetën tonë, që ata ishin të bindur me reagimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam me zemrat të tyre, por tani jep edhe sqarimin. Pse muslimanët nuk duhet me vepru sikur se rasti i tyre, po duhet me vepru si tha Muhamedi sallallahu alaihi wasallam tha, innama bu'ithtu muyassirin, se juve Allahu ju ka dërguar të lehtësoni jetën e njerëzve. Dhe kjo është qëllimi i Islamit në përgjithësi, dhe qëllimi pejgamberëve të Zotit në veçanti, dhe qëllimi i çdo muslimani davexhi duhet me qenë i tillë, që me Islamin që ja ofrojmë njerëzimit tu alëtojmë jetën atyre. E tani, tu ka një dilemë. A do më thonë kjo që nëse namazit pengon në jetën tonë, në karierën tonë me lënë namazin? Jo. Sepse janë disa detyra dhe obligime kryesore fetare që ato nuk lihen në asnjë rast. A ne pse mund me qenë pengesë për jetën tonë? Realisht, ato janë pengesë për jetën e dukshme, jetën publike tonë mund me qenë problem. Ama nuk janë problem për jetën tonë psiqike, për jetën tonë imanore, për jetën tonë shpirtnore. Se ai namaz që mund me qenë pengesë për karierën tonë, është shkaku kryesor që jep lumturi jetës tonë. Edhe andaj nuk lihet namazi për ndonjë përfitim material të kësaj bote, sepse humb diçka që është më e madhe se ky përfitim, ajo është lumturia shpirtnore. Andaj kur themi na se Islami ka për të lehtësuar jetën e njerëzve, e kemi qëllimin me zbatimin e rregullave të veta. Se të gjitha rregullat në Islam janë të sjellur nga Allahu që është i gjithdijshëm. Edhe aty ka urtësi, edhe aty ka dobi, edhe pa të jeta nuk ka mundësi të zhvillohet në normalitet. Dhe kjo është kuptimi, nuk duhet me kuptu se Allahu ju ka dërguar juve lehtësues që na këtë çka është e ndaluar me bo halal. Këtë çka është me eron me lehtësues të eliminu, jo. Se kështu ne, ti kur ta marrësh një kerë edhe shkon te mekaniku, edhe dalin pjesë tepër, jo kjo s'ka nevojë, jo kjo s'ka nevojë, kur dash pi dyqanit të mekanistit, maqineristit, kemi tentu me dhezë makinën, s'ka me të dhezë. Që kënë dhjerë pjesë e bazike, ama si pas te kanë qenë tepër ato dhe kanë vështisue qarkullimin dhe levizjen e makinës. Pra të inema bëjith të muje sirin, Allahu ju ka dërgu juve lehtësues, është qëllimi që për hap në fenë, me fjalë të ëmbla, me fjalë të buta, edhe jepni shembullin e mirë që t'jeni bindës për të tjerët në zbatimin e fesë. Dhe mes tjerave, porosia dhe thotë, akoma jemi në analizën gjysore, e jep kuptimin që të gjithë na në jetën tonë duhet të jemi të butë, derisa butësia të bëhet karakteri jonë, që edhe në momentet kritike si ky rast, reagimet tona të jenë të buta. Që vëna,
Se kjo është ajo që na synojmë me këto mësime që i majmë nga libri i Riyadhus Salihin. Qëllimi jonë është që na të edukohemi në vlerat morale islame. Qëllë mund të edukohemi? Jo vështë i marim si teori edhe dituri. Se shumë për këtyre gjërave na i dim, i kemi lezu, i kemi ndëgju. Mirë po, deri sa nuk bëhet pjesë e praktikave të përditshme tonat. Atëherë dobija për kësaj që e dim na është e vogël. E si bëhen të pjesë të praktikës tonë të përditshme? Atëherë kur ne do të jetojmë vazhdimisht me to, edhe mundohemi vazhdimisht të implementojmë, të zbatojmë ato rregulla dhe udhëzime në jetën tonë. Edhe kështu nuk veprojmë na për çdo ditë, normalisht se ti nuk ke mundësi me e bë pjesë të karakterit tanë. Se e kemi shohur në fillim kur kemi folur për vlerat morale se një pjesë e tyre është e natyrshme e një pjesë prej tyre fitohet. Edhe ato që si kemi na mund t'i fitojmë për vlerat morale, duke e stërvit vetveten dhe duke e detyruar vetveten t'i nënshtrohet atyre vlerave morale. E tani kalojm për kësaj këtij sqarimi gjysor në meselen fikore. Cilët janë meselet fikore që nxjerrën nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? E para që është me konsenzus të gjithë dietarëve të fikut se urina e njeriu është e papastër. Edhe kjo është meselë që na e dimë gjithë, po është me rëndësime e potencuar edhe një herë me kuptuar se urina e njeriu është e papastër. Dhe nëse bie në një vend duhet pastru. Nëse bie në rroba, duhet me pastru. Edhe, do thot, nëse njeriu don më u falë, edhe i ka rrobat me urin, duhet me pastru rrobat për më u falë, sepse nuk ka drejt më u falë i papastër. Nëse i bie urina në trupin e ti, duhet me la. Edhe kjo është regull për regullat që besimtarët i din mirë dhe i mësejnë që nga fëmiria. Do më mirë po këto, me këtë rast, reagimi i sahabeve ishte për atë shkak sepse ata e dinin se urinosja në xhami, do thot, përveç që e bën papastër njeriu, po plus edhe vendin ku ai ka urinos edhe andaj, do thot, gjithë na e dim se për kryen e nevojave fiziologjike tona ka vende të veçanta. Që sot i quajnë tualet, marë të kanë qytë hale, edhe qenef, emrat të ndryshme që i kam përdor për të regu të dhëtë vendi ku njerëzit shkojnë edhe i kryjnë nevojat e veta fiziologike. Pas ka qenë dhe më dhonë mes shpis, po në qoshe të shpis është bëhë tualeti që njerëzit dhe më dhonë shkojnë edhe të kryjnë nevojat e tyre fiziologike dhe të mbrojnë shpin edhe nga papastërtia, po edhe nga errat e këqija që mundet mi sjell dhe dhëtë kryjnë nevojave fiziologike. Dhe dhëtë qenef edhe hale, ose hala, hale që ka dhëmë për para, me originjan nga fjale arabe. Dhe dhëtë hale, ka ardhë pe hala, dhe dhëtë janë dërgu pe njerëzve, më një hapsir të mjaftushme që mos shifën ata, duke kryrë nevojat fiziologike. Pse? Që mos të zbulohet avreti tyre, që mos shifët avreti tyre i zbulohet. Për kësaj vjen edhe hale, ose hala në gjuhën arabe. Këtu janë, domthonë, pjesë të fjalorit që është bartë dhe ka kuptimet e interesimit të islamit për pastërtin. Edhe normalisht, si që i ka ndonë nësi muslimanët, edhe ato terve pasaj janë bartë edhe të na. Meselja e dytë, që del nga kjo hadith, është largimi prej dy dameve që të vinë për një herë, largimi damit më të madh, duke e duru damin më të vogël. Ku janë dy damet në veprimin e këti beduinit? Dami i parë është urinosja në xhami. Dami i dytë është zgjerimi i urinosjes ose dëmtimi i shëndetësor me ndërprerjen e urinosjes, urinimit. Andaj, bon dy dame. Dami parë është urinos, urinimi ti, dami dytë është zgjerimi i, do më thonë, i zonës ku ai ka me botë papasër me urin, apo dëmtimi i shëndetit të ti.
لذات إمام نبيه رحمه الله تعالى نذي مكت دعوه لرني أت نجنجة أشت ثت أشتان پر دو عرسوية پارا سندر پريريا e urinimit moment e dëmton atë dhe shëndetin e ti dhe e dyta thot se nëse urinos pandërprej e bënd papasën një pjesë të vogël xhamis a nëse ti e kap ashtu si është e duke kry urinën edhe e bart e zgjeron hapsiren e dhe thot xhamis që e bënd të papasër dhe për këtë arsye ulemat kanë thonë se lere dhe në takë bëje këtë dam për mos mori dami më bo ma i madhë ose që të bëhet edhe vendi edhe ajpis ose që ajtë të dëmtohet shëndesisht nga ky veprim i ti dhe meselja e tretë që del meselja fikore e tretë që del në shesh nga ky hadith është a mjafton uji për me pastru një papastërti ose a detyrohet të përdorët uji për të pastru një pasërti, a ka mënyrë tjetër më pastru një pasërti, se ulemat kanë thonë, po, uji është origjina e pastrimit të papastërtive, që në ndodhin e vend trupin tonë, apo në vendet ku na adhurim Zotin. Mirë po, ka momente që edhe tharja e saj e bënd të pasër një vend. Për shembull, nevojtore tona tash në këtë situatë që i kemi, ti kur shkon në vetore, nuk mundesh kontrollosh vetë vetin. Mirë, por nëse ti hinë në vetore dhe në vetore është e thatë, s'ka lagështinte, për ty është e pastër. Sepse tharja e vendit, dhe më thonë, ku është guaca, ku është lavaboja, nëse është e thatë, me automatizëm është e pastër, se nuk shkon ti me këshirë me mikroskop, ati a ka, dhe më thonë, bakteria, apo nuk ka. Dhe pra shkak, është bo kjo mesele, a është pa tjetër me përdor ujë për mu pastru, me do ulemat e me dhejbit Hanefi, përveç Zuferit, ka thonë, nëse token e godet një pa pastërti, dhe thaat nga djeli, apo ajri, apo diçka tjetër përveç tyre, edhe largohen gjurmët, nuk gjelë gjurme pa pastërtis, atër ajë vend është i pastër, duke marë për bazë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, innema ayyuma ardhin jaffat faqad dhakkat, çdo tokë që thahet pastrohet. Ky hadith nuk është i sakt, po ata kanë përdorë domethënë në librat e veta si argument. Po çka është argument për këtë meselë? Thotë Sheikh Albani rahimullahu taala në këtë meselë thotë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, në xhamin e tij hynin edhe qent, sepse xhamia sokon e izoluar me si tash. Edhe urdhnosin në te dhe askush nuk ndërmente asgjë sepse me tharjen asaj që bënë ata dhe thot pastrohe xhamia. Kurse ulemat tjerë dhe thot Maliki, Hambeli, Shafini, Mendim dhe Zuferi nga në vitën jo, nuk mjafton mu tha me dil o duhet me derdh një kovë me ujt për me e pastru si që bori pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë rast. Nuk jam mesele qivne edhe këtë qështë e kemi sharu disa herë, të meselet fikore, zakonisht ka mendime ndryshme të djetarëve, pse përshkak argumenteve në cilën mështetën. Shembull Hanefit e kam përdor këtë hadith, për cilin Imam Ibn Hajeri ka thonë, me gjithë se ulemat e mëdhejmit Hanefi e kam përmen këtë hadith në librat e tyre, mire po, kjo hadith nuk ka basë i hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Imam Ibn Hajeri në librin e ti, Telkhizul Khabir. Por, për shembull, u ka ik argumenti i dytë që përmenda pastaj më vonë. Edhe andaj ulemate më vonëshme i kanë marrë argumentet të gjitha, edhe kanë konstatu. Gjithsesi edhe ato s'kanë ardhur me një mendim, sepse vazhdon debati mes ulemave në meselet fikut, vazhdimisht me këtë çka mësojmë na. Mësojmë na që në meselet e fikut mos të edukojmë xhamatin në fanatizëm. Që ajtë mendon se veç ajo që e këmësu unë e për hoxës temë është e sakt, edhe këtë janë gabume, edhe tjetë me thonë që veç ajo që e këmësu unë është e sakt, edhe këtë janë gabume. Se kjo fanatizm në mendimet fikore, shkakto pasaj përplasje të panevojshme mes besimtarve. Me gjithë se ti mund është me marrë një mendim,
edhe ai me marr një mendim edhe me vazhdu jetën bashkë domethënë pa kur një farë problemi e kjo normalisht e rrum vazhdillokun dhe jep bereqetin në meselet tona. Pra do të shumica ulemave kanë thonë që nëse ndonë një papastërti më një vend e duam na për shembull të falemi në të do të me i hudh ujë. Të tjetë kanë thonë jo, nuk ka nevojë si të thotë e s'ka gjurmë, atëherë vesh të vend i pastër. Flasim për vendet që na duan për të falë. Pse toka e gjallë me Zotin bëhet e papastër, s'ki nevojë ti për ibadet në atë vend, nuk ka problem. Po më rëndësia është vendet ku na kemi nevojë më falë, më bëj ibadet, duhet me qenë të pastër dhe kjo është normalisht për rregullave të namazit. Që trupi janë duhet me qenë i pastër, rrobat tonë duhet me qenë të pastërta dhe vendi ku falemi duhet me qenë i pastër. Pra këto janë disa mesele fikore që dalin nga kjo hadith, që pastaj inshallah në mësimin në arshëm të vazhdojmë me mësimin dhe porositë tjera që dalin nga kjo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, i cili përmendet edhe në librat e fikut, edhe në librat e hadithit, edhe në librat e pedagogjisë islame, se është një moment shumë interesant ku të gjithë kanë si e elaborojnë këtë hadithin. Edhe në aspektin psikologjik, edhe në aspektin pedagogjik, edhe në aspektin juridik, fikor, edhe në aspektin hadithor, gjitha aspektet ki mundësi me elaboru një hadith. Dhe kjo është, do thotë, thellësia e kuptimeve të argumenteve fetare, ajeteve kuranore dhe hadithet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Me kaq ne përfundojmë, lutem Allahun ne e bjerë të dobishme dhe veprat mira, ne e sinqeret në fjalë dhe vepra. Dhe ashtu si na ka bashkuar në këtë xhami për të marrë të porosi, Allah i madhëshëm na bashkoft me Muhammedin sallallahu alaihi wasallam të firdaus wallahu taala alam wa sallallahu ala Muhammedin wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.